Vizitën e parë jashtë Tiranës, ambasadori I ri Italisë në Shqipëri Alberto Cutillo ka zgjedhur ta bëjë në Shkodër. Fillimisht është prezantuar nga konsulli I nderit I Italisë në Shkodër, Vito Stiliani. Salve il nostro nuovo ambasciatore Alberto Cutillo. Faleminderit që keni ardhur këtu. Njihem shumë I kënaqur dhe është shumë domethënë se vizita e ambasadorit italian, ambasadorit të ri italian këtu në Tiranë. Është dalje e tij e parë jashtë Tiranës, dhe pikërisht ka zgjedhur Shkodrën dhe kjo gjë më bën të ndihem shumë mirë. Është shumë domethënëse prezenca e tij këtu, pasi demonstron edhe një herë që prezenca e Italisë është shumë e rëndësishme në këtë qytet dhe Italia e ndin faktin e zgjedhjes Shkodrës si prezencë italiane me kuptim gjatë. Në fjalin e tij përshëndetse ambasadori italian Cutillo u shpreh I kënaqur për bashkëpunimin e ngushtë që Shkodra ka me Italinë. La mia prima uscita da Tirana. Jam shumë I kënaqur që ndodhem në Shkodër, pikërisht vendi ku ka lidhje të hershme historike mes dy popujve tanë. Jam këtu, ashtu si që ta edhe konsulli Stiliani, pikërisht për të quar për para edhe forcimin e raporteve të miqësisë mes Shkodrës dhe Italisë. Kemi këtu edhe një ndërtesë e cila do të përdoret dhe për cilën ka shumë propozime se si do të përdoret në kuadrin e kooperacionit kulturor dhe ekonomik, jemi në fazën e vlerësimit përdorimit të kësaj ndërtese e cila do të bëhet një qendër e rëndësishme italiane. Punto di forza në questi rapporti bilaterali. Alberto Cutillo zëvendësoi Massimo Gajanin si ambasador italisë në Shqipëri. Cutillo më përpara ka mbajtur disa poste të rëndësishme në Ministrinë e Jashtme Italiane, konsull në Bordeaux të Francës, këshilltar I organizatave ndërkombëtare në Zvicër më pas në New York, emërohet zëvendës drejtori I përgjithshëm për Bashkimin Evropian dhe drejtori qendror për integrimin evropian. Është I martuar me Natalia Quintavale, aktualisht konsulle e përgjithshme Italisë në New York dhe së bashku kanë një vajzë.